Alban, si patë ndryshime që ka bërë Kryeministri Rama, 7 prej tyre në Mosgaboj, ka një ndurthurje mes profileve politik dhe atyre teknik. Po dhe gjoj analizën e Flogerdit edhe desha të rikujtë e Flogerdit që përflasim për qeveri, qeveri Shqiptarë dhe qeveri në Rama dhe nuk përflasim për A, ka një probleme internetin, është... Qeverin e përgjimit shumë profit lartë. Po, vetëm se... Floger... Të analizosh me ka shumë... Ka një probleme internetin dhe nuk të dëgjoa mirë, nuk e di dhe nëse Floger ti të dëgjoi shumë mirë, kështu që mund të apërsërisësh dhe një herë, me qënë se përmënde Flogertin. Po, thoi edhe njerë, më thonë që vjen habi që Flogerti kushton ka shumë një rëndësi dhe ka shumë analizë profesionale, një qeveria ka shumë mediokër se kjo jona, dhe është për të kujtuar Flogerti që kjo është qeveria shqiptare, nuk është qeveri britanike, apo qeveri franceze. Alban, argumentoj pak atëre, qeveri mediokre, dhe këto ndryshime ishin ndryshime mediokre? Po ta argumentoj vetëm se nuk bëj replikë se jam me internet, jam makinë dhe nuk mund të bëj replikë, por më lejoni ta mbaroj analizën time. E nisët vetë me replikam. Atëherë, periudha e ministrave me personalitet fort dhe në thoj zadeti ku konkurus me figurën e Ramës ishte mandati prej Ramës 2013-2017. Pas 2017-ës e Rama një pjesë i eliminoj vetë politikisht, një pjesë tjetër u eliminuan politikisht dhe thoj se juridikisht juridikime me vetëbër të është me që patër me drejtësit. Modeli fundit një ministri të sukseshëm dhe të zotë për atë që ishtë ngarkuar me punë, ishte Detmir Bushati. Dërsa realisht, flasim pas eksperiencës fundit të Detmir Bushatit për figurat të tjera të njashme që kanë kaluar në ministrin, në ministrin listrin shqiptare dhe në qëri shqiptare, më tonë, unë e konsideroj një humbje kohe, dhe sot kemi arritur në përfundimin që ne kemi një kryeminist kryeministër të gjithë ambasadorët jashtë vendit, i cili bën ambasadorin Kombe të Bashkuara, i cili bën edhe kryetarin e bashkisë. Pra në këtë lloj rrethanash, çdo person që ngarkohet dhe vendoset ose hiqet nga pozicioni një ministri, është thjesht një figurat, një numër dhe nuk përbën asgjë serioze dhe me interes për publikun shqiptar. Po ashtu dhe ditë e sot me që ju e dekretuan, jo nuk e dekretuan, jo kaluan në parlament, edhe kjo ishte një gjë komplet abstrakte, ishte një gjë komplet e prishme dhe s'kishte asnjë surprize. Unë mendoj që duke qenë ndruar, surprizë nuk pritet kishte përderisa Partia Socialiste ka majorancën dhe do t'i votonte. Po prandaj prapo them se nuk përbonte lajm një gjë e tillë që ka gjithë ditën që flitet, jo kaluan me majorancë absolute, jo me pak majorancë. Po dakord, pra, po them, dakord Alban, nuk po them komento, nuk po them komento si votuan deputetët sot, votoi opozita kundër, votuan socialistët pro, se kjo dakord, është diçka që dihet. Jo, e kam tek lëvizjet e kryeministrit në këto momente, bilanci, kishte një bilanc, do duhet kishte, nuk kishte. Kjo vlen për to dhe për zgjedhjet që bën në kryeministri Rama dhe nuk është hera e parë që bën për zgjedhje të tilla, që bën një miks mes figurave politike dhe atyre teknike.